Dhe dhe sot po shqyrtojmë 2 vitet qeverisjes Kurti, që në fakt janë 3 vitet e qeverisjes Kurti 1 dhe 2. Për qeverisjen 3 vjeqare të Kurtit, mund të themi se kjo qeveri është qeveria e mashtrimit dhe stagnimit, e nepotizmit dhe korupcionit, e shtrajntimit dhe varfris, e pabarazis dhe diskriminimit. Këta që erdhën pushtet, me premtimet dhe shpresën për të ndryshuar gjendjen, për të përmirësuar qeverisjen, për të përmirësuar jetën e qytetarëve dhe mirëqenien e tyre, me premtimet për punësim dhe drejtësi, krejt dhe drejt, erdhë dita në fakt, me po fytyrën e vërtet të Albin Kurtit prej mashtruesit dhe abuzuesit më të madh në skenën politike.